Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar gazetarja Gerta Banushi. Do të flasim tashmë për situatën në rajon, por jo vetëm masat të cilat janë marrë përse përket koronavirusit. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Pranvera. Shumë kënaqësi që je këtë mëngjes me mua në për mua. 7:05. Mirë, për te i vëmendjes maksimale që kemi në Shqipëri në këtë situatë, cilat janë masat të cilat janë marrë në vende të tjera, duke nisur që nga Kosova, që pavarësisht se nuk ka ende rastet dhe parat konfirmuara, sërish kanë marrë masa. Kosova dhe Malizim mbeten dy vende të cilat deri në këtë moment nuk kanë konfirmuar as edhe një rast pozitiv me koronavirus. Megjithatë, të dyja këto vende kanë marrë masa të forta, drastike, që nga momenti që Organizata Botërore e Shëndetësisë e shpalli koronavirusin COVID-19, një pandemi globale. Nisur nga ky fakt, qeveria e Kosovës, përveç se alokoi një fond të caktuar për koronavirusin, qeveria në 24 orët e fundit ka ndërprer të gjitha fluturimet dhe të gjithë komunikimin e transportit tokësor me Gjermaninë, Italinë, Zvicrën dhe me vende të tjera të cilat kanë një prekshmëri të lartë dhe vende ku ka një numër të konsiderueshëm viktimash, në mënyrë të tillë që të mbetet e sa më shumë e izoluar dhe të fitoj sa më shumë kohë në rastin që do të shfaqet rastet e para me koronavirus, nëse do të ketë, është diçka në fakt e pashmangshme, të jetë tashmë e përgatitur dhe në Prishtinë u bë desinfektimi i të gjithë transportit publik, pra po merr disa masa paraprake, duke parë edhe shembujt e shumë vendeve të tjera dhe duke fituar kohë mjaftueshëm për të përballuar me sa më shumë sukses fluksin që mund të përballet Kosova me rastet pozitive. Sepse duket sikur është komplet e rrethuar, siç ishte Shqipëria pak më parë, nga të gjitha vendet, nga të gjitha vendet. Serbinë e ka, Shqipërinë e ka, janë. Dhe në Serbi janë rritur rastet, kanë shkuar dhe ato ishin 17, kanë shkuar diku në 21. Rastet janë rritur në të gjitha vendet, por në Gjermani ka shkuar numri të vdekurve në 6, ndërkohë Italia dje pati një numër rekord të vdekurish në 24 orë në 183 vetëm për një ditë. Janë të dhëna të cilat nuk pasqyrohen të gjitha në kohë reale në indeksin botëror tashmë të koronavirusit, pasi shumë vende bëjnë raportime në mëngjes, shumë vende gjatë kohës mesditës dhe Italia është vendi i cili raporton diku në orën 6 mbasdite, pra nëse do të shikonim sot nuk do t'i kemi të pasqyruara të gjitha rastet apo të gjitha vdekjet, duke qenë se Italia është numri i parë në botë jashtë Kinës për përhapjen e koronavirusit dhe për rastet e viktimave që vinë nga kjo pandemi. Por ka patur kritika në Gjermani për masat të cilat duhet të kishte marrë Gjermania. Të vonuara, masat të vonuara? Nga qytetarët janë konsideruar të vonuara, pasi numri i lartë i të prekurve ka sjell ndërgjegjësimin në njerëz të cilët duan që të paktën në shkollat apo disa institucione publike të mbyllen. Ndërkohë, presidenti francez Emmanuel Macron deklaroi mbrëm që shkolla do të mbyllen duke filluar nga e hëna, ndërkohë që kancelarja Angela Merkel nuk e bëri një deklaratë të tillë dhe me sa duket janë vetë landet dhe kryeministrat e landeve të Gjermanisë të cilët kanë marrë përsipër të mbyllin shkollat, siç është në rastin e Bavarisë, ku vendos të mbyllja e shkollave duke filluar nga e hëna. Janë masa të cilat herët avon të gjitha vendet ose i kanë marrë, ose duhet ti... Duke parë se sa arsyeruar harta e... Duke patur parasysh rastin e Italisë dhe mënyrën se si Italia nuk i kushtoi rëndësinë e duhur në momentin e duhur për të marrë masa drastike, është një apel për të gjitha vendet e tjera, pasi të gjitha rastet në Europë, 90% e rasteve në Europë janë raste të ardhura nga Italia. Pra, ndoshta mbyllja e kufive nuk mund ta parandaloj këtë pandemi, por frekuentimi i vendeve publike, i shkollave, i transporteve do të reduktoj dukshëm zgjerimin e hartës të prekurve. Angela Merkel bëri një deklaratë fortë
në fakt ku pranoi që sipas ekspertëve në Gjermani 70% e popullatës do të preken nga koronavirusi. Dhe si një zë shumë i besueshëm duket se më shumë kanë shtuar alarmin edhe në gjendjen e frikut dhe panikut deklaratat e Angela Merkel në fakt, edhe në Shqipëri për të kuptuar se sa serioze në fakt është situata. Angela Merkel është një nga ato lidere të cilat është shumë e kujdesshme në deklaratat e saj. Këtë deklaratë Angela Merkel e bëri bashkë me grupin parlamentar në Parlamentin Gjerman me dyert të mbyllura, por duke qenë se lajmi rodhi në mediat gjermane dhe u bë një lajm ndërkombëtar në mbledhjen e radhës, të cilën ajo e kishte live në konferencën për shtyp, e cila zgjati shumë, ishte një mbledhje shumë e gjatë dhe shumë e detajuar, e konfirmoi vetë në deklaratë që do të preken 70% e popullatës, duke u nisur nga ekspertët për të treguar që ne do të luftojmë për nuk është një epidemi e cila nuk mund të shmanget. Ajo veprimin e saj do ta bëjë, por ajo që të gjithë qytetarët duhet të bëjnë në Gjermani dhe në vendet e tjera është të kujdesen për higjienën e tyre personale në mënyrë të tillë që të mos kolapsojë sistemi shëndetësor. Pra, jo të gjithë të dynde në një kohë, të gjithë në një kohë të caktuar, jo siç ndodhi me Italinë, e cila nuk po përballon dot atë fluks të madh në për spitale, duke u vetë izoluar dhe duke ndënjur në shtëpi dhe duke ulur frekuentimin dhe kontaktin fizik me njerëz të cilët mund të jenë të prekur dhe nuk e din. Kjo ndihmon shumë në ndihmesën e madhe që bëhet sistemit shëndetësor në të gjitha vendet. Pra, nëse ne kujdesemi tani, kjo nuk do të thotë që ne nuk do të prekemi, por fluksi nuk do të jetë aq i madh sa të mos përballohet dot nga bluzat e bardha në të gjithë botën. Ndërkohë do na ndihmojnë nga regjia edhe me pamjen grafike dhe me rastet se si janë deri tani në të gjithë globin. Në momentin që ta kemi gati, ja, e kemi ndërkohë. Po, kjo është rastet me koronavirus në të gjithë botën, 134.911 është një statistika në kohë reale, ndërkohë që vdekjet po shkojnë afërsisht për fat të keq në 5.000 persona, po të eci më poshtë, po të scrollohet pak më poshtë, janë në të gjitha të dhënat sipas vendeve, sipas secilit vend, duke filluar nga Kina, nga Gjermania, Hong Kongu, Irani, deri tek rastet që kanë vetëm një rast, ka vende që kanë vetëm një rast, siç është Turqia. Ky është grafiku ku në krahun tjetër duket edhe data 28 janar dhe se si ndryshon, se si ka ndryshuar përhapja e koronavirusit në mbar globin. Dhe po të shohim, është një barometër i cili mat në kohë reale të gjitha statistikat sipas organizatës botërore të shëndetësisë, sipas secilit vend dhe për vdekjet e reja që ka në ende nuk është shfaqur Italia, sepse në momentin që shfaqet Italia, pastaj ka një kapërcim të frikshëm. Të jetë Hong Kongu dhe vëmendja në Itali nuk ishte akoma alarmante, nuk ishin marrë ende masat në Itali, ndërkohë po afrohemi tek data ku filluan të jenë edhe rastet e para. Gjermania, po të shikojmë, kishte 16 raste të cilat arriti të izolonte dhe të kishte këto 16 raste për 2 javë. Pastaj mos mbyllja ndoshta e kufive. Shikojmë se si rritet dhe Italia tani me në këtë moment jemi me Italinë, 25 shkurt. Shikoni se si në mënyrë drastike brenda 24 orëve, vazhdojmë në 24 orëshin tjetër, se si kap 1.000 raste brenda 3 ditëve. Është e frikshme. Futemi në muajin mars dhe Italia ka një rritje galopante nga dita në ditë, akoma nuk e ka arritur pikun e saj të viktimave. Dhe në këto momente që po flasim, edhe ditën e djeshme me 183 vdekur, e superon Koren e Jugut, duke u bërë vendi i parë në botë me të vdekurit që ka deri në këto momente ku janë mbi 10.000 persona. Pra është Italia në vendin e parë, është Korea e Jugut edhe Irani vendi i tretë, të cilët kanë edhe për momentin, po. Më të larta. Ka qenë një sukses shumë i madh në Kinë mbyllja e infektivit në Wuhan. Wuhan, një qytet me 50 milion banor, arriti
të mos ketë tashmë as edhe një rast pozitiv. Një pacient i fundit i spitalit u arrit të manifestohet me një fest të madhe dhe ishim në momente shumë të bukura ku të gjithë personeli i spitalit është momenti që të gjithë heqin maskën mbrojtëse dhe dorezat për të treguar që ne ja dolëm, por duhet të ketë kujdes dhe fakti që nuk ka asnjë për momentin në Wuhan apo nuk ka këtë raste në Kinë, janë raste të cilat mund të riqarkullojnë dhe këto raste masa duhet të vazhdojnë edhe në Kinë dhe në të gjitha vendet e tjera, sepse kjo është diçka që mund të përsëritet. Siç ndodhi fillimisht në dhjetor në Kinë, mund të ketë një përsëritje deri në momentin e gjetjes vaksinës për koronavirusin. Gertan, ndërkohë edhe një gjë të fundit, sepse ditën e djeshme duket se nuk është pritur shumë mirë edhe vendimi i presidentit Shteteve të Bashkuara të Amerikës Trump për të pezulluar për 30 ditë fluturimet me vendet e Europës, apo jo? Me vendet e Bashkimit Evropian. Kjo ka bërë kryetaren, presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, gjithashtu edhe Charles Michelin, presidentin e Këshillit, ta quaj një deklaratë të një anshme, pasi bëhet fjalë për një pandemi globale, është një epidemi në të gjithë botën, dhe presidenti i Shteteve të Bashkuara nuk mund të penalizojë vetëm 27 vendet anëtare, fluturimin nga këto 27 vendet anëtare, ndërkohë që mund të shkohet fare mirë me Air Serbia nga Beogradi në Washington, apo nga Londra, apo nga vende të tjera të cilat kanë lidhje direkte. Për Komisionin Evropian, ky është një penalizim i njëanshëm dhe madje i kanë bërë thirrje presidentit amerikan Donald Trump që ta tërheq këtë deklaratë, pasi duket diskriminuese në momentin që vendet e Bashkimit Evropian nuk janë, përveç Italisë, nuk janë në top listën e vendeve të rrezikuara. Ka dhe vende të tjera për të cilat Amerika nuk ka marrë këto masa kaq drastike, ndërkohë është një paralizim komplet i gjithë globit. I gjithë globi është i paralizuar, të gjithë njerëzit të cilët kishin bërë plane arritën që nuk arritën dot që t'i realizojnë dhe ndoshta nuk dihet dhe këto bileta avionit të cilat do të pezullohen, duhet të shtyhen, mund të rimbursohen nga vendet e Bashkimit Evropian në drejtim të Shteteve të Bashkuara, por sa më shpejt kjo situatë të kaloj dhe sa më shumë ne të gjithë të kujdesemi për veten dhe për tjetrën dhe të mbajmë dhe një distancë me të moshuarit, pasi edhe t'i ndihmojmë ata, pasi minimalisht të paktën prindrit tanë apo familjarët tanë të cilët duhet të dalin sa më pa nga shtëpia dhe të kenë sa më pa kontakt, në qoftë se ne kemi këtë sëmundje dhe kalojmë paq pa patur as edhe një simptom, mund t'ja kalojmë të tjerëve të cilët mund të jenë të smur apo të moshuar dhe mund të krijohet problem për ta. Greqia ka qenë një vend i cili e ka shpërsuar kodin penal në lidhje me karantinën. Nëse dikush fillimisht nëse thyet karantina gjobitesh dhe je deri në 2 vite burg, por nëse një person në Greqi e thyen karantinën dhe si pasojë e daljes nga izolimi apo nga vetë izolimi, një individi i cili është me koronavirus dhe për shkak të tij mund të vdes dikush tjetër, dënohet deri në 10 vjet, por nëse numri i personave të cilët vdesin nga kontaminimi që mund të bëhet dikush i cili e ka thyer karantinën, kodi penal në Greqi parashikon deri në burgim të përjetshëm nëse bëhet fjalë për një numër të konsiderueshëm viktimash nga koronavirusi për shkak të një personi i cili nuk ka zbatuar masat rigoroze të qeverisë. Pra për ta kuptuar që situata është serioze dhe domethënë vetëm gjë që kërkojmë mjafton të respektojnë rregullat. Të respektojmë rregullat. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Faleminderit dhe shëndet dhe sukses. Dhe meqense Gertën e kam në studio tani, përveç një falënderimi shumë të madh që shkon për mjekët, për infermierët, për sanitarët, për farmacistët të cilët qëndrojnë në këtë ditë pranë vendit të tyre hapur edhe janë në kontakt të vazhdueshëm me qytetarët të cilët i drejtohen. Një falënderim
parim shumë i madh shkon edhe për kolegët e medias, të cilët janë ditën e sotme në vendet e tyre të punës, janë larg familjeve duke raportuar për situatën, sidomos kolegët të cilët janë pra në vendeve të cilat janë më të rrezikuara, siç është rasti i spitalit infektiv, kështu që në këtë ditë të gjithë ju të cilët qëndroni në shtëpi, shfrytëzoheni, shikojeni pozitivisht të kohë që kaloni me familjet tuaja, përpiquni të argëtojeni sa më shumë brenda shtëpisë, ndoshta nesër me vrudhin e jetës nuk do ta keni këtë luks për të qëndruar kaq rehat edhe kaq shumë kohë. Që shumë persona punojnë, janë të detyruar të punojnë të premten, të shtunë, të dielën dhe të hënën për administratën e cila mund të është ditë pushimi. Është një luks tashmë të rish në shtëpi në divan dhe të shikosh televizor apo të merresh me vete, me sistemime, me gjëra në shtëpi, është shumë e bukur, realisht. Shumë e bukur, duhet shfrytzuar. Kush ka mundësinë ta shfrytëzoj, kush nuk ka mundësinë, është detyruar të shkojmë punë. Më kujtohet një shprehje që ishte vetëm pak javë më parë, 2-3 javë më parë, thoshte, nuk e kuptoj, më duket se sa shtrien për të fitur kalon gjysmore dhe duhet të jenë prapë në punë, ndërsa tani duhet ta shfrytëzojnë këtë kohën që janë në shtëpi edhe të shplodhen. Kur diplomati italian ka thënë një shprehje shumë të bukur para disa javë, e cila është bërë virale dhe është bërë një slogani këtyre ditëve dhe i koronavirusit, në qoftë se në kohën e gjyshes time njerëzit shteti detyron të çonte në luftë, tashmë shteti të detyron të rish në divan dhe të shijo shtëpinë. Kështu që qëndroni në divan, shijoni shtëpinë, shikoni televizion, kaloni më shumë kohë me familjet tuaja. Kjo që do të kalojë shumë shpejt, le të kalojë me sa më pak pasoja dhe për të kaluar me sa më pak pasoja, ne mund të jemi ose përgjegjës ose mund të jemi ata të cilët mund ta evitojmë. Bëni secili detyrën tuaj, bëni secili për jush atë që ju kërkohet, qëndroni, kaloni kohë me familjet tuaja për ta kaluar sa më shpejt të gjithë si shoqëri. Ju uroj një fundjavë sa më të mos harroni qëndroni në Vision Plus për të marrë informacionet më të fundit, gjithashtu edhe përmes rrjeteve sociale në Facebook apo në Instagram apo faqes së Vision Plus mund të merrni të rejat më të fundit. Bashkë do të takohemi të hënën në 7:05 dhe sigurisht në edicionet informative këtu në Vision Plus. Mirupafshim, keni kujdes.